gjitha miqësit, edhe nuk bën burg nozja, nuk është problemi te burgu nozit. Problemi është që mi a thy hundën, mi tregu që dhe ti arrestohesh, se sa do miqë të kesh, sa do miqë të kesh e rion velien ti që tjep na 500 euro tendra. A jepen, a merë në i artist aty në Kosovë tendra nga kryetari komunës Prishtinës, a merë gjeto a i tendra, a merë në i jemë si kesha tendra, nuk ndodhë, vetëm Shqipëri ndodhë, që të marri të nojzi tendra të bashkisa, e kupto ku kanë arritë këta njërës, ka kanë arritë me misit e këtyre, me intriga, me politikën, me votat e këtyre, kanë arritë deri aty sa, një fjallë e këtip në futë në burë, mu, o shok, ky thot kam frikë nga Krevjoli, kap e Krevjoli futë e burë, po të them dhe unë kam frikë nga nojzi, e prek njëri nojzi. Por, a ke frikë nga nojzi, Krevjoli? A? A ke frikë nga ta? Qaf pike, tërë parë në kush me pas frikë o krona, ma, për unë jam kobra për këta avur. A kanë arsye ata të... A kanë arsye të kemë frikë nga jo, të njëjtët, në këtë moment? Si e s'kanë arsye ata, si s'pas kanë arsye ata. Kanë arsye sa nuk din ku të fusë në kokën. Nga jo? E dinë ata që... Si? Kanë arsye të kemë frikë nga jo. Nga Klevjoli. Po normal që kanë arsye se ata njohin e i dinë se që... Po është kjo një kërcnim për ta, apo thjesht? Nuk gjo. është kjo një kërcnim? Së të shkërtonim, është gjë është shumë normali që të në kemë frikë mund, se unë vi nga bot tjetër, ata vi nga bot tjetër, unë vi nga bota gjungës. A...